Ministria e Brendshme dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nënshkruan sot një memorandum bashkëpunimi për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Në konferencën e përbashkët për mediat, ministri i Brendshëm Samir Tahiri në nënvizoi angazhimin e qeverisë për të respektuar të drejtën e qytetarëve për të votuar. Jemi plotësisht të gatshëm të garantojmë standarde maksimale për zgjedhje të lira dhe të ndershme, sepse kanë shumë rëndësi për qytetarët, shtetin dhe institucionet në tërësi, dhe gjithashtu janë vlerë për konkurrentët në garë. Për ne ka shumë rëndësi standardi i zgjedhjeve sesa rezultati u shpreta Ajthari ai tha se jemi në fazën e afishimit të listave të zgjedhësve dhe u bëri thirrje qytetarëve të kontrollojnë në lista për emrat e tyre. Duke falënderuar KQZ-n për angazhimin dhe bashkëpunimin, ministri Tahiri bëri të ditur se ka filluar ndërkohë edhe trajnimi i policisë për zgjedhjet e 21 qershorit. Edhe kryetaria Komisioni e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lefterie Luzi, falënderoi ministrin e Brendshme për bashkëpunimin dhe e theksoi se KQZ nuk është vetëm në angazhimin për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, por janë një sërë institucione që do të sigurojnë zgjedhjet me standarde.